Hasatıyla. Edhe Domethënë, pikërisht në sektorin arritëm. e biznesit, ti ke punuar, ke kontribuar Kam në... punuar shumë kohë. Yes. Kam punuar shumë kohë në pozicione të ndryshme, në fusha të ndryshme, kam punuar në biznes, si ekspert e marketingu në biznes, kam drejtuar agjensi marketingu, një nga agjensit më të njohura në rang botëror, në Shqipëri, Ai kam duhet të ngaj punuar... përmendin sikse duam që të i dim ne ko. Okay, unë kam drejtuar për më shumë se 3 vjetë agjensin Ogilvy Albania Okay. në Tiranë, dhe kam punuar edhe në agjensi të tjera si eksperte marketingu her pas here dhe biznesi gjithashtu ka qenë arsyeja ime për që fillova të punoja në një agjensi ishte pikërisht për të bërë atë që nuk po gjeja nga agjensitë reale aktuale në treg. Në momentin që unë punoja në biznes, shpesh herë kur mundohesha të bashkëpunoja me agjensi, nuk arrija të gjeja gjithçka që unë kërkoja. Agjensitë ishin shumë pjesore. Dikush bënte një gjë dhe dikush tjetër bënte një gjë tjetër, jo që të bënin gjithçka. Kur unë vendosa të filloja të punoja në një agjensi marketingu, i thash vetes unë do bëj një agjensi që është 360 gradë agjensi, pra që i shërben në biznesit ose organizatave nga A-ja deri tek Z-ja. Dhe këtu mundova të bëja me agjensin që drejtova, me bashkëpunimin e partnerëve ja arritëm të ecnim goxha mirë. Që ndihem mirë për atë gjë Super që fort. bëra I gjatë filloi gjithë asaj kjo dashuri për marketingun, çne me marketingun nga kohe. Të jem e sinqert, ka qenë efekti një pedagoge. Unë masterin e kam bërë, masterin dhe doktoraturën e kam bërë jashtë. Gjatë një detyre kursi, një projekti në master, një pedagoge ime më thotë, më vë një shënim në fund, dhe ishte koha që unë isha midis dy zgjedhjeve midis marketingut dhe financës, sepse edhe financa ka qenë një nga matematika ka qenë tek ai më preferuar, lënda ime preferuar, kështu që më shtynte drejt financës. Por kjo pedagogja e marketingut më vuri një shënim në vlerësimin e lëndës, duke më thënë që ti ke lindur të merresh me marketing dhe aty ndaloi dilema ime. Unë fillova të merresha me marketing dhe e falenderoj çdo ditë atë pedagoge sepse më bëri të kuptoj se çfarë vërtet doja. Dhe që atë ditë unë jetoj në marketing, jo Po, punoj kuptohet marketing. që neve jetojmë në botën e marketingut edhe çdo gjë është marketing. Po, Është e vërtet akoma? Vazhdon edhe sot eksistimi ti të vërtet? është e Po, vërtet, është e po. vërtet normal. Po, un jam kurioz, mirë marketingu, okay, po neuromarketing çne? Çfarë Neuromarketingu është? është një metodë. Një nga metodat, një nga taktikat e marketingut, duke qënë se shpesh herë marketingu nuk fillon aty ku duhet, shumë shpesh, bizneset nuk e fillojnë marketingun aty ku duhet të filloj, e fillojnë shumë vanë. Bizneset kryojnë një produkt ose një shërbim, edhe thonë duhet të ashes këtë tani. Në fakt, nuk është kjo e duhura. Sepse nëse ti ke bërë një produkt, ti nuk po bën marketing, ti po bën thjesht, hajde ta t'ia ngec kujt mund t'ia ngec. Sepse marketingu duhet të filloj diku tjetër. Marketingu, unë ja them shpesh dhe studentëve të mi, që marketingu nuk fillon tek fabrika, por fillon tek fjala e parë e fjalës marketing, tek tregu, fillon tek konsumatori. Po pra, po, janë ato 6 pëte, 7 pëte, tash janë bënja 13. Edhe shtojnë për sa të duash, por ajo që është P-ja më e rëndësishme, nuk është P, po është K, C, dhe ai është konsumatori. Nëse ti nuk arrin të njohësh konsumatorin, ti mund të jesh specialisti më i aftë, le të themi, pedagogu më i aftë, por nuk e dite se çfarë duan ata që të cilëve ti do t'i drejtohesh, ti nuk mund të jesh i zoti i suksesshëm në atë që bën. Pikërisht ajo që neuromarketingu do të bëj, është të kuptoj, ka dy qëllime. E para është të kuptoj cilat janë sjellja, emocionet, ndjenjat e konsumatorit, dhe pastaj ti influencoj këto, mbasi i ka kuptuar.
Jo pa i kuptuar të influencojmë, të mundohemi ta influencojmë konsumatorin. Shpeshherë merret vetëm kjo e dyta. Ne duam të influencojmë konsumatorin, ne e dim se ç'a do, ne e dim se ç'a preferon, ne e dim se ç'a ndjem, në fakt ne nuk dim asgjë. Ne dim se çfarë ndjejmë ne, por ne nuk mund të dim se çfarë ndjen konsumatori. Dhe shumë shpesh konsumatorin e ngatrojmë me klientin. Nuk bëjmë dallimin midis konsumatorit dhe klientit. Dhe kjo është një gjë shumë e madhe. Kujdes se kjo është e fortë. Është e fortë. Është e fortë sepse shumë shpesh konsumatorit dhe klienti vjen që një barazimit, por nuk janë të barabartë. Po, kundrëshën? Dhe fjala konsumator do të thotë që ai persona, ata organizata, atje, konsumojnë atë që ti ofron, shërbimin, produktin që ti ofron, por nuk do të thotë që e blejnë, ata e konsumojnë. Konsumatorë janë fëmijët, po fëmijët nuk mund të blejnë. Fëmijët konsumojnë ushqime, vishen, përdorin veshjet e tua, konsumojnë lodrat e tjera, tjera me radhë, por ata nuk blejnë, por janë konsumator. Kurse klienti është ai që merr vendimin e blerjes, është nëna që blen ushqime për familjen, është klienti, po të gjithë anëtarët e familjes janë konsumator të këtyre ushqimeve. Dhe në momentin kur marketingu, kujt i dedikohet, konsumatorit apo klientit? Konsumatorit gjithmonë. Konsumatorit, okay. Konsumatorit, sepse edhe fëmijët që nuk blejnë, nuk marrin vendime blerje, janë influencuar shumë të lartë në vendimet e blerjes. Kështu që neuromarketingu synon që ti influencoj, ti njohi fillimisht dhe ti influencoj edhe fëmijët, të gjithë për konsumatorët, në forma të ndryshme. Pra, okay, jam i qartë deri këtu diferenca konsumator-klient. Kemi parasysh që unë duaj që të jetë diçka praktike për biznesin. Tani, në lidhje me biznesin, supozojmë që unë kam një agjensi, kompani, eventesh, merret me koncertet më dha me evente. Dhe e di që e ke. Qa të bëjë unë? Okej, agjensia jote eventeve do të di se çfarë lloj eventesh, çfarë lloj formash të organizimit të eventeve kanë më shumë sukses, kanë më shumë efekt tek konsumatorët e saj. Dhe për të bërë këtë, hyn në loj neuromarketingu. Si për shumë, ja të të thërgjë një rast konkret. Unë ka për shumë një koncert për vitin e ri, që do bëjnë në bashkin në qendër, në shesh. Po. Tashi, klienti është organizata, po temi shteti të vetë një përshkia. Konsumatori janë ata që dalin aty. Si ta bëjmë të shikët marketingu këtu? Atëherë, ti do të dish se çfarë, ty të intereson që të kesh sa më shumë pjesëmarrës në këtë event. Po. Pavarësisht se ti do i marrësh lekët sa do njerëz që të vinë aty në event. Po, rrogun unë e marrisoj, e vërtetë. Po, por ky event do të jetë gjithashtu një portofol shumë i mirë për gjërat të tjera që ti do bësh. Apo jo? Po, kështu që në këtë event ty të intereson që të vinë sa më shumë pjesëmarrës. Atëherë, ti do të dish që këta pjesëmarrësi, këta njerëz që të tërhiqen të vinë, çfarë kërkojnë nga ky koncert? Çfarë kërkojnë ata kur marrin pjesë në një koncert? Dhe këtu të vjen neuromarketingu. Këtu ti fillimisht do të kuptosh se çfarë pëlqejnë ata. Dhe për këtë neuromarketingu vepron duke analizuar subkonsciencën e njerëzve, veprimet, reagimet që njerëzit i bëjnë në mënyrë të pandërgjegjshme. Me këtë merret neuromarketingu, me pjesën e pandërgjegjshme. Jo se çfarë thon njerëzit, sepse njerëzit kur thon ndonjëherë i zbukurojnë gjëra, duhet duken mirë, nuk duan t'i aprishin qefin dikujt, një miku jot për shembull nuk do të aprishë qefin ty të thotë, po merr mirë, shumë e bukur është ajo që bën ti, pavarësisht se ai vet edhe mund mos e pëlqej. Kurse në fakt neuromarketingu studion subkonsciencën, veprimet e pavullnetshme, veprimet e pandërgjegjshme. Dhe si e bën këtë, do pyesësh ti. Duke analizuar, për shembull, ka metoda nga më të ndryshme, nga më të thjeshta deri më të komplikuara. Për shembull, analizon mënyrën e reagimit të mimikës së njerëzve,
mënyrën e lëvizjes së syve të njerëzve, si i lëvizin syt njerëzit kur përballen me një zgjedhje të caktuar. Si njerëzit reagojnë, si reagon lëkura, edhe lëkura e trupit analizohet, si reagon lëkura e trupit të njerëzve gjatë një momenti caktuar kur bëhet kur duhet të bëjnë një zgjedhje caktuar. Pra ti studion si sjelljen e konsumatorit, ashtu edhe procesin e vendimarrjes së konsumatorit. Kur ai vendos ta zgjedhë diçka, të qëndrojë aty deri në fund, të argëtohet aty, mënyrën se si njerëzit fillojnë e flasin, njerëzit flasin ndryshe në momente të caktuara, në situata të ndryshme, dhe kjo varet nga gjendja e tyre emocionale, kur janë të mërzitur flasin ndryshe, kur janë të bezdisur flasin ndryshe, kur janë të kënaqur flasin ndryshe, kur janë të ekzaltuar flasin ndryshe, e tjera e tjera me radhë. Mënyra si lëvizin gjithashtu është një veprim tjetër që njerëzit shikohen, ose mënyra se si ata komentojnë ose jo, gjatë aktiviteteve të ndryshme. Kurse aktivitetet të tjera pastaj që janë më të komplikuara dhe kërkojnë më shumë ekspertizë, janë matja e lëvizjes së gjakut që shkon në trurin e njeriu në një moment të caktuar, kur janë duke patur një eksperiencë të caktuar. Ose truri i njeriu si reagon gjatë momentit kur ka një eksperiencë caktuar. Dhe këtu normalisht futen grupe të ndryshme, ekspertë të ndryshëm, që janë të neuroshkencës, janë psikologë dhe ekspertët e marketingut gjithashtu. Nisi kokë, të janë fjallë shumë bukë, shumë fjallë të mëdhaja, po një koncert në natë në viti 3 me 5.000 veta aty, si ti masin këto që ti... Po ti nuk do të amasësh, fillim, ti duhet amasësh për para njëherë, ti duhet bësh testime për para, marketingu bëhet me faza, ti e di shumë mirë, deri sa të dali produkti, ti do bësh disa testime për para. Do të marrësh target grupin tënd të synuar dhe këtë target group do ta vendosësh në situata të caktuara, ja, do t'i paraqesësh. Dakor, do t'i bëj testet duke i ndryshuar produktin. Gjithë pyetja ime është kjo, që un jam të shesh për në natën e vitit 3 dhe un dua ta analizoj subkonsciencën e atyre, i njerëzve që do vinë në shesh edhe do çfarë do njerëzit do me kërcimo, popullo, shu këngëtarë, edhe duan të gëzojnë të pijnë. Çfarë lloj këngëtarësh duan pastaj? Është dhe pyetja tjetër, që ti para se të vendosësh zgjedhjen e këngëtarëve, do të bësh testimin, do pyesësh çfarë lloj këngëtarësh duan, por përpara kësaj të përcaktosh cilë është target grupi jot, cilët janë njerëzit që ti do që të vinë atje. Po mirë, po unë merrem me organizimin, domethënë thjesht me pjesën e fonis, me pjesën e stage-it, ndriçimi, gjëra. Çfarë lloj fonie duan? Si e duan muzikën, e duan të fortë që të mos kenë mundësi të komunikojnë me njëri tjetrin, apo e duan të moderuar që edhe të bëjnë muhabet, edhe të dëgjojnë këngën, apo e duan që ta kenë më të fortë që mos kenë mundësi të flasin, por të çojnë të kërcejnë me njëri tjetrin, të ndërveprojnë ose të duan aktivitete, lojra të ndryshme, aktivitete të tjera. Dhe bazuar në këto informacione, ti do e organizosh mënyrën se si do jetë, çfarë do ketë aty, do ketë vetëm këngë, apo do ketë vetëm kërcime, apo do ketë edhe lojra, apo do ketë interaktivitet, për shembull kur ata të vinë edhe të shprehin informacione të ndryshme, të marrësh feedback, se ty të duhet feedbacku patjetër, dhe nëse e merr aty në moment është më mirë se sa nëse e merr më vonë. Edhe ai më vonë të duket normalisht. Aty në moment të jep mundësi që edhe të reagosh, të ndryshosh diçka nëse nuk po shkon e tjera me radhë. Po për shembull në lidhje me, yes, okay, jam i qartë deri diku. Se normalisht nuk mund të rim tash të merrem me këtë gjë sepse i bie që të lëm një takim tjetër me të fokusuar edhe duhet që të ecim. Jo të gjithë janë kanë agjenci eventës. Por unë isha shumë kurioz të dija në lidhje me për shembull nëse ty të lejohet tek fushat marketingu që ti ke bërë tek Ogilvy për një produkt, nga fillimi deri në fund duke i përshkruar ato fazat, po gjëra konkrete, do të thënë gjëra që janë jo teorike, po praktike, për shembull bëm këtë. Unë do të lejohet konfidencialiteti, ë. Unë do të jap shembuj të ndryshëm, por që nuk kanë lidhje, patën se ku i kanë bërë, me këtë agjenci i kanë bërë këto shembuj të ndryshë. Po, vetëm konkrete janë, produkte. Janë konkrete dhe janë shumë të prekshme, dhe më thonë që besoj se do kenë interes për personat të ndryshëm, për bizneset të ndryshme. Një shembull mund të ishte në një dyqan, në një kafe, bar, kafe. Ideja ishte si ti për të parë reagimin e njerëzve në atmosferën që krijoi brenda në kafe. Atëherë çfarë u bë?
u vendosën erëra të ndryshme kur njerëzit hynin brenda në dyqan, ne dhe ishin të përballur me erëra të ndryshme. Një herë vinte era kafe, një herë vinte era biskota të sapo gatuara. Një herë vinte një herë tjetër parfumi, një herë vinte herë lulesh. Dhe u bën testime të ndryshme në ambiente të ndryshme dhe në fund fare mbas reagimeve që patën njerëzit, u vure që njerëzit e reagonin më shumë ndaj erës së kafes dhe erës së gatimit të biskotave të sapo gatuara. Dhe këto ishin ata që u vendosën të që të përdoreshin, sepse njerëzit ktheheshin, ata që kishin qenë gjatë kohës që kishte pas erë kafe apo erën e biskotave të sapo gatuara, ktheheshin përsëri me dëshirë dhe ktheheshin në numër më të madh, jo vetëm. Kështu që kjo tregoi një reagim që emocionet e tyre lidheshin me atë që për cilën vinin dyqan për kafe, dhe nëse kjo kafe shoqëroi me biskotat e sapo bëra, atë jepte idenë e biskotave të ngrohta, të gatuara në shtëpi nga gjyshja etj etj me radhë, sepse u bën edhe pyetësor pastaj, që u pyetën njerëzit dhe reagimet ishin pikërisht këto, që të jepte idenë e një kafe të pirë në shtëpi me njerëzit e tu, me familjarët e tu, me biskotat e sapo dala nga furra etj me radhë. Dhe kjo ishte një nga shembujt. Por kjo nuk vlen për shembull nëse ti e bën të njëjtën gjë e bëm në një restorant, ku vinte era e gjellave të gatuara ose vinin era të ndryshme dhe era e gjellave të gatuara nuk ishte e mirëpritur nga personat që vinin në restorant. Gjell, ai era gjell, era vaj. E, po, e shikon dallimin midis kafes dhe restorantit, aty e donin erën e biskotës së gatuar, këtu nuk e donin erën e gatimit. Kështu që pra, në momente të caktuara reagimet janë të ndryshme, në momente të ndryshme reagimet janë të ndryshme. Një shembull tjetër mund të të marr me fëmijët, meqense i mora shembull fëmijët, me lodrat e fëmijëve. U morën fëmijët dhe u dhanë disa lloje të ndryshme lodrash, duke parë reagimin e tyre ndaj këtyre lodrave, si ata ndërvepronin me lodrën, sa të gëzuar ishin ata, sa kohë shpenzonin me atë lodër, si ndërvepronin me njëri tjetrin gjatë me lodrat e tjera me radhë, dhe u vure që fëmijët reagonin më mirë ndaj lodrave që e para kishin ngjyra të forta, dhe e dyta, ata mund të bënin diçka vetë. Pra, mund të tregon të aftësinë e tyre për të bërë diçka, për të ndërtuar, për të bashkuar gjëra të ndryshme, për të bashkëvepruar me njëri tjetrin. Pra, ishin më tepër lodrat që kanë më tepër anën edukative, se sa thjesht një lodër, sepse mërziteshin shpejt me një lodër që merr një makinë, lëvizet, kur makina s'bën asgjë, nuk heste, po vetëm duhet ta lëvizje me dorë. Ato nuk ishin reagim ndaj fëmijëve. Ndërsa kubat për shembull ose lojrat ku ti duhet merrje diçka, ta fusje diku ose të ndërtoje diçka, kishin më shumë reagim tek fëmijët, shpenzonin më shumë kohë me ato dhe ndiheshin, madje nuk donin ti lëshonin, ndiheshin më mirë sepse shikonin që ata vetë mund të ishin të dobishëm, sepse fëmijët presin të duken që po mësojnë, që po rriten e tjera tjera me radhë. Dhe kompania kuptoi që këto ishin lodrat që ata duhet të ofronin ndaj këtij grupi fëmijësh, domethënë. Okay. Shumë i kam plot, shumë të tjera, për shembull janë në supermarket kur personat shkojnë për të bler, u vure monitorohej lëvizja e tyre nëpër supermarket, koha që ata shpenzonin nëpër rafte të ndryshme në sektor të ndryshëm. Po, ti Dhe gjithë që mund të kemë produkte fizike, ha? flasim për produkte fizike, po pritë se do vi edhe ke produkte jo Për fizike. shërbimet, aha, ja kam diskutuar. Për shembull, Pra, tek marketi kam dëgjuar unë që raftet sistemohen ato të kalamajve i lejnë poshtë që ti shohin. të fëmijëve po. Por ky testim që bëm neve për shembull kishte të bënte me gratë, se si gratë që shkojnë e bëjnë pazarin, se si reagonin ato ndaj mënyrave të ndryshme, u vendosën rafte të sistemuara në forma të ndryshme, me informacione të ndryshme etj etj me radhë, dhe vure që gratë ishin më të preferonin më shumë raftet që ishin të organizuara, pra ku ti dalloje mirë cilat ishin produktet, ku kishin etiketa të mirë sqaruara, pra që ato të mos shpenzonin shumë kohë, mos kërkonin shumë informacione, ato kishin bezdi të bënin pyetje, që hajde mos sqaro pak këtë, donin të gjenin informacionin aty tek
o tek rafti ose tek etiketa e produktit. Pra nuk donin që të kërkoni një në supermarket, të kërkoni një punonjës të supermarketit që t'i jep të informacione. Dhe supermarketi masi mori të informacione, kuptoi se si duhet i organizon të raftet, që të kishte më shumë të reqe dhe më shumë knajsi nga klientët, mbeteshin më të knajqura. Ka një edhe me orientimin, ka majtas për shumë gjithmonë sarë putesh po, gjithmonë, majtas? Po, kur, ajo, po, kjo është një nga ato, që kur ti shikon në raft, ti je për balë, po nuk je duke parë për balë, po shikon majtas. Qëni majtas? Majtas dhe pak më lartë se sa lartësia e kokës tënde. Është cilje njërzore, nuk... dhe nuk ka të bëj me nëse personi është më ngjarash apo jo, është në përgjithësi, mbi 80% e rasteve njerëzit shikojnë në këtë mënyrë. Okej. E çuditshme, e çuditshme. Është e çuditshme sepse, domethënë, pikërisht për këtë bëhet neuromarketingu, për të kuptuar se si reagojnë njerëzit, jo për të paragjykuar se si reagojnë njerëzit. Të tjera, për shembull, janë bërë me të rinjt, për shembull online, kur ti jep një lojë të re, to lojrat që luajnë të rinjt në për telefona, apo në kompjutera, e tjerë me ra, u dhanë të rinjve lojrat të ndryshme, me zgjedhjet të ndryshme, tjera, tjera me ra, dhe u vurë re që ata preferonin më shumë lojrat që kishin aksion, një, kjo ishte e pritur, që kishin aksion, por lojrat ku ata nuk duhet kishin shumë vendimmarrje. I donin më të thjeshta lojrat. Vërtet që donin disa nivele, që të rriteshin nivelet, por nëse ai do të merrte shumë vendime, e bezdiste loja dhe e linte për gjysmë, domethënë nuk e vazhdonte lojën. Dhe kjo gjë është bënë re edhe në testimet e blerjeve online, të ndryshme të blerjeve online, si për produkte ashtu edhe për shërbime. Nëse dikush ka nevojë ka për të dhënë shumë përgjigje, për të kaluar në shumë vendime, përqindja më e madhe e shanseve është që ai të mos e çojë blerjen deri në fund, po të ndaloj, sepse kërkojnë hallka, më pak hallka dhe më të thjeshta për të i duket shpenzim kohe. Dhe kjo është e kuptueshme, sepse njerëzit futen online për të shkurtuar kohën, për të shkurtuar shpenzimet e tjera tjera me radhë, kështu që e do më të thjesht. Nëse ti i bën 100 pyetje, e humbe. Ti po flet për këtu në Shqipëri, a? Po flas për në Shqipëri, po po flas edhe për jashtë. Mirë. Domethënë se kam pasur raste të ndryshme. Dhe nuk është se ka shumë dallim, me thënë të drejtën, midis shqiptarëve dhe huajve. Po më zon shpesh. Nga studimet që janë bërë, pavarësisht se ne paragjykojmë, mendojmë ndryshe, nuk është se ka shumë dallim, por megjithatë normalisht banorë të ndryshëm, shtete të ndryshme kanë reagime të ndryshme. Ti mund të flasësh për shqiptarët, kalon nga veriu në jug dhe ke reagime, ke sjellje të ndryshme, forma të ndryshme. Kështu që normalisht që nga shteti në shtet ndryshon, por është ajo. Është ajo sjellja e natyrës njerëzore. Un kam dëgjuar për këtë marketing Target në Amerikë, që nëpërmjet studimit të blerjeve, analizonte blerjet, edhe ai e gjente se kur gratë ishin shtatzan, pa e ditë që gratë ishin shtatzan. Pa e ditë vetë ata. Është normale, nga lloji blerjeve që do bëjnë, kuptohet, ose kur kanë fëmijë të vegjël, ose në format të ndryshme. Varet kur moshën e fëmijëve që ato kanë, nëse janë beqarë, nëse janë të martuar, nëse kanë fëmijë, sa fëmijë kanë, etj. Me radhë, edhe moshën e fëmijëve, të gjitha këto bëhen nëpërmjet studimit të sjelljes së tyre, sjelljes dhe procesit të vendimarrjes. Janë të dyja shumë të rëndësishme. Në lidhje me pjesën e social medias ose të këtyre trafikut në rrjetet sociale, thuhet që janë free, po nuk janë free sepse ato na imponojnë zgjedhjet tona. Edhe çfarë duan ata që neve të bëjmë, bëjmë neve. Jo, nuk në është se na imponojnë, ata fillimisht na studiojnë dhe pastaj na japin atë që ne duam. Dhe duke na dhënë atë që ne duam, ata na lidhin aty, na kyçin siç thon
të tjerët, si që thonë miqtan kosovar, na kyçin aty, duke na dhënë, duke na ofruar pikërisht atë që neve dëshirojmë të bëjmë. Dhe kjo është suksesi atyre. Ata nuk preferojnë që të na imponojnë atë që ata duan, por duke na njohur sjelljen tonë, procesin tonë të vendimarrjes, procesin tonë të zgjedhjes, preferencat tona, na ofrojnë atë që ne duam dhe ne mbetemi aty. Dhe pikërisht edhe në rrjetet sociale apo dhe në website bëhet shumë neuromarketing, është më e thjeshtë madje për të bërë neuromarketing, sepse personat janë para një ekrani dhe ti mund t'i studiosh, është si puna ti asaj pasqyrës që ti neve shikojmë veten, por nuk shikojmë se çka ka mbas pasqyrës. Mbas pasqyrës janë aq shumë studime, aq shumë analiza që bëhen, na studiojnë syt, na studiojnë. Oh. I interneti më duket. Yes. I interneti, jasë do vi. Duhet keni dritat. Duhet keni dritat. E, miq, sa gjëra interesante sot, unë po mahnitem. Po mahnitem nga ekspertja marketingut, është edhe pa tjetër pedagogi në universitet, edhe qa fati kanë studentët që janë atje. Por, kjo pjesa e subkonshiencës, unë kam një film që e kam shumë për dhemër, është filmi Focus me Will Smith, edhe i tregon pikërisht mënyrën se si funksionon subkonshienca. Tregon mënyrën se si kjo që tha, do të thënë dira ishte e fundit, pra ti shikesh në pasqyrë, ti shikesh në pasqyrë, po gjithë vetën, por nuk shohin atë se çfarë ka mbrapa pasqyrës, edhe ajo që ka mbrapa pasqyrës, ajo është më e vështirë, ajo është më e rëndësishme. Dhe te ky filmi Focus, pavarësisht e situatë, po temi për efekte kështu Hollywoodi ose tërhiqse, është një tufë e ndacakës që e bëjnë këtë gjë, por mesazhin fundfare është fantastik në lidhje me neuromarketingu dhe se si ky kishte punuar që ta bindte këtë personin që ai të bënte ato që të zgjidhte atë lojtarin. 55 ishte numri. Dhe erdhi dhe Elira is coming, yes. I kanë dritat, i ka teknologjia. Ne, i kanë dritat, më vjen. Yes. Të thash, i ka teknologjia, se u ersuj e ekran, pasa i ke. I kanë dritat, unë përbaldoj po flisja se se kuptova. Elira, po kjo pjesa e, për shumbull, se ti kapi tem shumë të prekshme. Nere duham që të imponojmë, ose duham që të qesim produkte tona, ose shërbime, në një website, ose në një faqe social media. Si neve mund të lidhemi, ose si neve mund të bashkëveprojmë me ty personalisht, në mënyrë që neve të ndikojmë, apo të shesim më shumë. Me mua personalisht. Yes. Ajo që ju... Okej, okay, unë e prisja në të përshë pyetjen, po këtu do dilja që duhet bashkëpunuar me ekspertët. Okej. Okay. Me ekspertët e neuromarketingu normalisht, për të kuptuar se cilat sjellje të konsumatorit, cilat veprime të konsumatorit, cilat emocione, reagime të konsumatorit duhet kuptuar, mënyrën se si ata sillen në social media, si ata vizitojnë, kohën që ata shpenzojnë, mënyrën se si ato navigojnë dhe mënyrën se si reagojnë, influencimet e ndryshme që kanë nevojë apo që bëjnë dhe procesin e vendimarrjes. Për shembull, me që më kujtove këtë social media, do të jap dhe një shembull tjetër që është bërë, një kompani donte të zgjidhte influencer të duhur për ta përdorur për produktet e tij në social media. Ishin disa influencer edhe nuk po dinte se këtë zgjidhte. Në bashkëpunim me ekspertët e neuromarketingut, u bë një testim me disa nga me persona nga target grupi synuar për të parë reagimin e tyre ndaj influencerave të ndryshëm, sepse vetëm numri i ndjekësve nuk është një tregues që të tregojë ty se ky është influencer i dur apo jo, sepse ndjekësit mund të jenë të pushave të ndryshme, ti nuk e di se kush është mbrapa atyre, ku diun, 200.000, 2 milion ndjekësave që janë mbas një influenceri, por mënyra se si ata influencohen, sa vërtet ky influencer influencon, mënyra se si ata reagojnë ndaj veprimeve të tij, ndaj postimeve të tij, ndaj videove të ndryshme, ndaj interaktivitetit ose komentet që ata bëjnë, mënyra se si ata
lidhin këtë influencer me produktin, me shërbimin, me çfarë do gjë që ai reklamon, është ajo që tregon se çfarë arrin, cili është efektiviteti i këtij influenceri në një fushë të caktuar, sepse i njëjti influencer nuk vlen për një tjetër gjë, sepse nuk mund të jetë i njëjti person për të arritur të njëjtën gjë, sepse personat kanë fusha të ndryshme, kanë specifika të ndryshme. Edhe për veshjen, edhe për ushqimin të jetë i njëjti. Edhe për ilaçet. Për ilaçet. Po si e keni bërë këtë? Si e keni të keni një rast konkret për përzgjedhjen, se kjo është temë shumë interesante. Si të gjesh influencerin e duhur? Okej, okay, ngriu prapë. Jemi në varësi të teknologjisë. Edhe erë se kaloj me shekin, kishim po të një të një gjithë. Sa t'ja marim dorë? unë jam shumë kurios. Okej, okay, tani erë dhe prapë. Tani erë dhe prapë. Të i ka prapë? Wow. Prapë kështë ngriu. Internet. Kurios, si neve të gjemi influencerin e duhur për të ndikuar në social media? Ja, pikërisht, duke u nisur nga ata që do influencoj ky influencer, duke parë reagimet e tyre, duke parë se si e lidhin ata, çfarë gjejnë tek ai, çfarë shikojnë tek ai ose tek ajo. Ja, po të kuptoj këtë që po thua ti, unë s'di ta bëj këtë, nuk di ta shoh. Dua të gjej një influencer, por nuk di ta shoh. Si mund ta bëj? Atëherë, ti do marrësh disa influencer të mundshëm, e para. E dyta, ti ke target grupin tënd që do të influencosh. Për shembull, do të influencosh personat që preferojnë sportin e futboll. Okay. Ose njerëzit që duan të blejnë një makinë, e zëm. Atëherë, po, produkti im për shembull është makina. Okej, okay. Ti do të influencosh njerëzit në zgjedhjen e makinës. Atëherë, do të targetosh një herë këta personat që duan të blejnë makinë. Dhe këta do marrësh një grup të caktuar për këtyre dhe do ta testosh me influencera të ndryshëm. Pra ti merr një listë influencerash, ti e di se kush janë influencerat e mundshëm dhe te ky grupi që do të jetë grupi jot i testimit nëpërmjet moderimeve të ndryshme, do të shikosh se si këta reagojnë ndaj influencerave të ndryshëm të mundshëm që ti ke. Si reagojnë sytë e tyre, si reagon mimika e tyre, cilat janë komentet që ata bëjnë, cilat janë shoqërimet që ata bëjnë me këta lloj influencerësh. Ke rast konkret, ke bërë një gjë të tillë në Shqipëri? E kam bërë një gjë të tillë, e kam bërë jo me shitje makinash, me thënë të drejtën. E kam bërë për veshje, për modele veshjesh më saktë. Dhe rezultati ishte që njerëzit preferonin më shumë ato lloj influencerash që ato që thonin i bënin vetë. Pra, nëse ti dele flet për një veshje të caktuar dhe ti ke veshur, nëse ti flet, po të them kot, për Armanin dhe në fakt ke veshur Dolce & Gabbana, je i pabesueshëm. Nëse influenceri tjetër gjë ishte që mënyra se si ata e njinin dhe më përpara influencerin, sepse në Shqipëri edhe në vende tjera njerëzit nuk janë marrë nga diku dhe janë vënë aty, janë nga realiteti dhe ti ke informacione. Aq më tepër që sot në botën virtuale ose me rrjetet digjitale, me botën digjitale ti merr informacione për personin dhe e di që ato që po thot janë reale apo jo. Njerëzit sot duan më shumë ata që janë afër tyre. Pra, nëse kur ne testonim adoleshentët, ata nuk preferonin influencera që ishin më të mdhenjë se ata në moshë, donin rreth moshës së tyre, sepse flisnin për realitetin, flisnin gjuhën e tyre, mënyrën se si komunikonin, mënyrën se si shpreheshin, këta që ishin të moshës së tyre ishin shumë afër mënyrën se si këta konsumatorët mendonin, mënyrën se si ata komunikonin me njëri tjetrin dhe ishte më e pranueshme kjo. Ose kur influenceri gjatë kohës që dilte në për video, ishte shumë i pispilosur, shumë i ndryshuar, nuk ishte real, nuk preferoj gjithashtu, pra ishin këto gjëra që duken paksa të çuditshme,
Por një nga influencerat që u zgjodh, që pati goxha sukses, ishte një vajzë e re që edhe tualet kishte bërë shumë pak, ishte shumë, le të themi, ujë e sapun, aqua sapon e thonë italianët. E preferuan shumë ato, ajo fliste shumë normal, ajo nuk ishte skript për para, fare, ajo fliste me jetën e vetë të përditshme, dhe u preferua shumë nga grupi i vajzave adoleshente që po e ndihnin atë vajzën influencere. Ndërkohë që të tjera ishin të përgatitura, ishin lyer, kishin bërë, sidomos to që kishin bërë edhe ndërhyrje për rregullime, jo mollzat, jo, nuk preferoj, nga adoleshentët jo. Ndërkohë që një grup tjetër i preferonte këto, sepse i bënte të shikonin si donin të ishin, jo si ishin, por adoleshentët donin të shikonin veten e tyre, dikë prej tyre. Ok, dhe pyetja fundit që kam, se unë e di që doja të rija shumë me ty, po unë e di që ti e ke kohën kufizuar edhe di këtë gjë. Edhe këta të projekte të presin. Por unë kam vetëm, do të pyetja fundit ishte në lidhje me pjesën e këtyre adoleshentëve ose brezit të ri, që është sot që është çik i pamotivuar. Shef këto mollzat, shef këto milioner brenda natës, edhe nuk motivohet të punojë ose nuk e kuptojnë backstage-in e një pune të palasshme, po që nuk del në pa, del vetëm rezultati dhe si mund të ndikojmë në tek ta, do të thënë nëpërmjet neuromarketingut. Neuromarketingu nuk fillon tek ndikimi, fillon tek të kuptuarit. Fillohet duke i kuptuar këta. Për jo duke i ndikuar këta. Po ja, ne i kuptojmë, to zunë bëmë, të kanë atës milioner, ja, i kuptojmë. Që të bëmë të shi? Gjo, nga studimet që janë bërë, nga neuromarketingu, është kuptuar që njërzit kanë më shumë frikë kur mbasin diçka, se sa kanë dëshirë të fitojnë diçka të re. Kështu që, kjo është përdorur, për t'i treguar njerëzve, për shembull, nëse ti ke një kurs, që do ofrosh një kurs online, për shembull, ajo që bëre ti për para se ne të fillonim sot, para se ne të fillonim podcastin, ti thoi njerëzit shpejt mos vononi sepse do fillojmë në orën 7, hajdeni atje. Nëse ti jep mundësinë që shikoj se po nuk nxitove, ti do e humbësh, është kjo ka një efekt më të fortë se sa hajdeni se do përfitoni diçka të. Kjo ka efektin, po dhe varet nga personat. Pra ti duhet të kuptosh se çfarë i motivon grup mosha të ndryshme, persona të ndryshëm dhe të reagosh me atë. Unë të thash kjo vajza përfitoi sepse ajo fliste gjuhën e tyre. Duhet flasim gjuhën e tyre, jo gjuhën tonë. Nëse ne flasim gjuhën e tyre, ka shumë shanse që ti motivojmë ata. Pra duhet kuptojmë njëherë gjuhën e tyre, mënyrën e tyre, emocionin e tyre, çfarë i motivon, çfarë i influencon, dhe pastaj të ta përdorim për të influencuar. Pra marketing, neuromarketingu fillimisht nuk imponon, nuk se. Studia. Jo, marketingu fillon duke mësuar, duke kuptuar, po se kuptove, nuk e për të shitur. E vërtet. Super. Si mund të gjejmë edhe si mund të bashkëpunojmë me ty, se kjo është një faqe, kjo është një podcast që unë kam shpesh të ftuar, Denisa Kele është janës tjetër, edhe Anajt Kaloti, pikërisht do flasim për tema biznesi, dhe unë qëllimi im i programit është si mund të bashkëpunojmë me të ftuarin. Ta që në qoftë se këto biznesmenë në drejtuesit biznesit duan të bashkëpunojnë me ty, si t'ja bëjmë? Mua më gjeni në të gjitha rrjetet sociale, me Edlira Mali, e kam emër mbi emër, kudo, dhe WhatsApp, numri imi telefonit mund të japë dhe atë se kam problem, se kam sekret, e kam kudo, është 069-61-83-273, nuk që mund të më kontaktoni në të gjitha format e ndryshme dhe mund të diskutojmë çfarë do lloj nevoja apo çfarë do lloj situatet të caktuar. Për t'ja bërë më të thjeshtë apo për t'i nxitur në veprim. Si mund të bashkëpunojnë me ty? Pra, si mundet që të ketë një projekt apo një si ti ke një skuadër tënde apo je një thjesht konsulent, je konsulente apo je një person që e merr projektin edhe çon vetë deri në fund? Unë veproj në çfarë do lloj situate, si në situatat kur nevojitet një person, që jam unë si konsulent, por edhe në situatat kur nevojitet grup, unë kam grupin ose krye grupin edhe e marr projektin dhe çoj deri në fund. Kjo varet nga çdo situatë. Jam me hapur për të gjitha llojet e situatave, të gjitha llojet e
zgjidhjeve të mundshme, domethënë që mund të shikohet. Që mund të diskutohen. Po, dhe produkti dhe shërbimi është ok për ty, domethënë i menaxhon të dyja, sepse je sigurisht po. Eksperienca ime e shumë viteve i ka përfshirë të dyja, edhe produktin, edhe shërbimin, edhe fizikun, edhe digitalin, online-in. Po, po, eksperienca na ka bërë që në situatat të tëra të adaptohemi me zgjidhjet e duhura. Po, kështu për shembull designer ke, ose video editor ke në ekip, që mund të marrësh për shembull për sipër marketingun e një kompanie për social media? Pa tjetër po. Pa tjetër që po, great, perfect. Po. Mirë. Besoj juve punoni me paketa një mujore, tre mujore, gjesh mujore, si punoni? Si pas rastit, paketa projekti, paketa kohore, gjithmonë si pas rastit, se varet ka projekte të shkurtra që mund të jenë një projekt edhe diskutohet për paketën e projektit, por ka raste që janë mafat gjata, të ere shikohet në kozgjatje kohore, dhe më tonë gjithmonë duke ju përshtatur situatës, nuk ka një gjë të prerë, nuk ka një formulë fikse, dhe më tonë është njoja e konsumatorit të klientit dhe përshtatja ndaj tij. Kjo është zgjidhja e marketingut. E bukur, e bukur. Unë di dhe këtë që shampo, përdore në fillim, apo sapuni nuk përdore në fillim, edhe këta ekspertët e marketingut, studiuan dhe nuk kishte shpërblim aty. Kur përdore shte këtë produkti, nuk kishte shpërblim, se një ndërto cilin njërzore që ti bërë ciklin të ndërtosh një head, të ndërtosh një zakon, është që ti të ndërtosh një sinjal, një veprim edhe një shpërblim. Edhe nuk ishte shpërblim edhe shpikën shkumën, që shkuma nuk ka si efekt kimik, po thjesht që neve kemi këtë sa më shumë shkumë, o që ka i mirë, për pastron më shumë durët, në durët të isojnë, po thjesht që thjesht edhe të sa shkumë. Kjo diskutohet edhe tek detergjentët, njerëzit kur nuk shikojnë shkumë shumë në lavatrice, thonë këtë detergjenti nuk bën, por në fakt, kur shikohet rezultati në fund është parë që shkuma në fakt, nëse lavatriçja ka shumë shkumë, ka diçka që nuk shkon, sepse shumë shkumë nuk e lë rrobën të lahet. Po pikërisht atë vetëm nga pikpamja kimike, efekti është zero, por thjesht është çështje psikologjike. Ose po tek veza, po një efekt psikologjik tjetër tek veza. Kur ti ha vezën, të verdhën e vezës si e do, të kuqet fort apo të zbet? Të zbet, jo të kuqet fort, apo e pikë të mikun. Më tukë e kërështë e kuqet. Njerëzit e duan të kuqet fort, i duket se veza që e ka të kuqen të fort, të ndezur, por të ka të fort, të më thonë, mendoj se veze freskët është vezë më cilësore, por në fakt nuk është ashtu. Po kompanitë e prodhimit vezëve, duke e kuptuar këtë sjellje të njerëzve, këtë reagim të njerëzve, këtë paragjykim le të themi të njerëzve, bën që duke e përdorur një lloj ushqimi tek kafshët, tek shpendët, tek pulat, e bën vezën të verdhën e vezës më të fortë për të dalluar, për të krijuar një avantazh ndaj konkurrencës, duke thënë që vezët tona kanë verdhën më të fortë, sepse ata donin njerëzit të shikonin. Ose për shumë me dytë verdha. Me dytë verdha. Ajo me dytë verdha, është tjetër gjë, për taj s'ka lidhje. Ka të bëj me, si që lindin binjakët, lindin dalin e vezët me dytë verdha, se janë dy embrion e bashk. Por, njerëzit e preferojnë. Po, ka shumë në fakt që, në vënd që të ti mëshohet më shumë efekteve, elementeve që e bëjnë vezën vërtet të freskët dhe cilësore, kompanit i mëshojnë më shumë këtyre që kanë më të për efekt të konsumatorit, të ata që do e blenë dhe do e zjedhin vezën. Ka dhe kjo efektet e veta, problemet e veta, kur ti reagon më shumë ndaj saj, por thash, është konsumatori ai që vendos, vendimin në fund e merr ai. Po, konsumon paketimi i produktit, ai shet. Ka lidhje, njerëzit e bëjnë ambalazhin. Një nga efekt, është një nga elementët e neuromarketingut. Një nga studimet që bëhet është edhe paketimi, si e duan njerëzit paketimin, testohen të ndryshme. Shisha Coca-Cola-s pse ka nuk ka ndryshuar kaq vite, sepse është e lidhur me një produkt
me Coca-Cola. Do të tregoj një shembull që kam pasur kur kam punuar drejtorisht marketingu tek Bira Tirana. Neve zorëm për të parë paketimin me shishe plastike, ato nuk janë plastike faktikisht, për ne i themi plastike, janë PET, këto 1.5 litër shet me shishe, me birë. Dhe në market, dëgjoja njerëzit që thonin, dua një, një Bira Tirana, një Coca-Cola me Bira Tirana, sepse shishja quhej e Coca-Colës, produkti brenda kishte Bira Tirana. Që dua një Coca-Cola me Bira Tirana, thoshte, dhe kjo ishte diçka shumë shumë efektshme. Më bëri shumë çudi. Por ja, është vërtet, do të thënë na bëj një Bira Tirana po me shishe Coca-Cola. Po, e do të nduaj një Coca-Cola, sepse atë lloj paketimi e kishte Coca-Cola në atë kohë, edhe Pepsi normalisht, po Coca-Cola ishte zgjedhja atyre, por që brënda shishet Coca-Cola të kishte ju Bira Tirana, të një kështë që kërkonin Coca-Cola me Bira Tirana, kështë që... Në bëj një glina për shumë, edhe ishte ujë gazum, s'ka në të të për glina. Qiks. Edhe jo. Mirë, e gjyra, unë të falenderoj shumë për takë intervjistën, ishte shumë fitim prurëse dhe frytëzënëse. Në thova shumë, shumë gjëra. A, jo që më vrau më shumë veshin, ishte konsumatorë, ishte ndryshëm nga klienti, kështu që kujdes, kujdes, se kjo është moment kthese për juve. Subkonsciente është shumë e rëndësishme dhe në qoftë se do të bësh marketing, duhet të studiosh klientin. Pra nuk është marketingu reklam. Ne vetë dimë që marketingu është reklam. Merr reklam televizor, bëj bam bum i gjë ajo është e fundit, domethënë fillon me studimin. Qoftë po edhe që të zgjidhësh reklamën e duhur, duhet të studiosh cila reklam bën efekt te konsumatori dhe prapë të hyn neuromarketingu. Do që çdo gjë unë të falenderoj. Urdhra? Unë të falenderoj shumë Ermir, edhe për mua ishte një eksperiencë shumë e këndshme. Dhe shpresoj që të ketë vlejtur për të gjithë ata që na kanë dëgjuar. Edhe uroj shumë që edhe bashkë të bëjmë diçka bashkë, të bashkëpunojmë. Patjetër. Patjetër. Me shumë kënaqësi. Edhe shihemi javën tjetër. Gjithë të mirë. Mirupafshim. Natën e mirë dhe faleminderit, mirupafshim.